Bishti 40 cm I maces fiton rekordin botëror Guinness. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Bishti 40 cm shi një maci nga Michigani ish bas, është zyrtarisht më I gjati në botë, duke marrë rekordin nga gjysmë vëllai I tij. Iliam John Powers kishte në pronësi macen Cygnus, bishti I së cilës mbetet mbajtësi I rekordeve botërore Guinness për bishtin më të gjatë në një mace shtëpiake ndonjëherë me 44 cm të gjatë. Cygnus, së bashku me macet e tjera, vdiqën në një zjarr në shtëpi më 2017. Powers tha se ai u prezantua më vonë me Altair, gjysmë vëllain e Cygnus, dhe shpejt vendosi ta adoptonte. Kur isha gati të kisha mace për sëri, gruaja që edukoi Altairin më njoftoi se ishte lindur një kotele mashkull argjendi që ishte gjysmë vëllai I Cygnus, tha Powers për Guinness World Records. Powers shtoi se ishte e qartë që herët se Altair po ndiqte hapat e vëllait të tij. Ishte shumë e qartë se ashtu si Cygnus, që nga koha kur ishte kotele, kishte një bisht absurdisht të gjatë dhe thjesht vazhdoi të bëhej më I gjatë teksa plakej, tha Powers. Altair është tani mbajtësi I rekordit për bishtin më të gjatë në një mace shtëpiake që jeton, pasi bishti I tij u mat në 40 cm.